dhe profetit Muhammed alayhi salatu wasalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi. Allahu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Falënderimet i dedikohen Allahut xhalla xjalaluhu, salavatet profetit Muhammed, familjes, shokëve të tij dhe gjithë atyre që pasojnë udhën e tij me mirësi deri në ditën e gjykimit. Me të vërtetë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam pasi e rregulloi rendin shoqëror në Medinë duke ndërtuar xhamin, duke rregulluar marrëveshjen që ishte mes muslimanëve mes njëri tjetrit, marrëveshje e cila i vëllazëroi ata duke i bërë vëllezër me njëri tjetrin dhe gjithashtu duke bërë marrëveshjen mes muslimanëve dhe hebrejve, që e cila pothuajse rregulloi rendin shoqëror në Medinë. Por gjithashtu nuk u anashkalua nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe marrëveshja mes muslimanëve dhe jo muslimanëve prej arabëve të cilët jetonin në Medinë. Ku shumë prej tyre jetonin në Medinë por akoma nuk kishin hyrë në Islam. E prej tyre ishte edhe Abdullah ibn Ubej ibn Selul, i cili më vonë kur e pa se shumica e njerëzve dhe e banorëve të Medinës pranuan Islamin, u detyrua që ai të pranonte Islamin, por të fshehte në zemrën e tij kufrin dhe të vazhdonte të kishte urrëtitje ndaj muslimanëve e në veçanti ndaj profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Kjo sepse ai përpara se sa të vinte profeti Muhammed alayhi salatu wasalam në Medinë, ai ishte prej krerëve të Medinës dhe priste që të ishte i pari i tyre. Por me ardhin e profetit Muhammed sallallahu alayhi wasalam ju shkatrua çdo gjë. E muslimanët dhe banorët e Medinës që pranuan Islamin tashmë po dëgjonin fjalët e Allahut, fjalët e profetit dhe jo fjalët e tija. Kështu që e kishte në zemrën e ti cytje me cilën dëshironte që të pengonte për hapjen e Islamit në Medinë. Në anën tjetër, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk qëndroi vetëm në marrëveshje që bërin në Medinë, por ai filloi që të kryente marrëveshje dhe me fiset arabe që gjëndëshin pranë Medinës. Ai filloi që të dërkonte njerëz prej shokëve të tij, duke kryer marrëveshje me fiset arabe që gjendeshin dhe beduinët që gjendeshin në periferitë e Medinës, dhe kjo për disa arsye. Së pari, duke ditur problemet që po vinin nga Mekka. Probleme me të cilat ishin të shumta. Probleme duke ditur se Mekasit dhe Kurajshët, duke parë që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanët që emigruan nga Mekka për në Medinë, ata nesër do të ishin të fuqishëm aq më tepër tashmë që ata në Medinë kishin gjetur streh. E kjo gjë i frigonte Kurajshët më tepërmi. Prandaj ata filluan që të lëviznin, të punonin, duke lëvizur dhe duke punuar së bashku me munafikët ose me jo besimtarët prej arabëve të cilët akoma nuk kishin hyrë në Islam, apo me fiset çifute të cilët do t'i flasim, do t'i tregojmë ngjarjet më vonë dhe marrëveshjet e tyre të fsheta, të cilët bën që të shkelej marrëveshja e tyre me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këtu vjen diçka e cila më përpara nuk ishte e lejuar nga Allahu xhalla xjalaluhu dhe vjen lejimi i luftës. Nëse më përpara besimtarët kur rriheshin apo torturoheshin, e kishin të ndaluar që të luftonin, e kishin të ndaluar që të mbronin vetët e tyre, ata ishin të detyruar që të duronin. Tashmë vjen lejimi i luftës, ku thot Allahu në Kur'an, u është lejuar atyre që të luftojnë, sepse atyre u është bërë padrejtësi. Pra, ju lejua, dhe kjo jo që të sulmonin, por për të mbrojtur, sepse urdhri për lejimin e luftës ka ardhur në tre faza, siç thot Abdullah ibn Abbasi. Thot faza e parë ishte ndalimi, faza e dytë lejimi dhe faza e tretë, e cila është më vonë, me cilën e ka lejuar Allahu që edhe të luftonin kundra zullumqarve dhe jo besimtarve, të cilët i luftuan dhe ju sollën shqetësime të shumta besimtarve të Medinës.
Allahu Gjelle Gjelaluhu e lejoj luftën, sepse me të vërtet kështu do të mbroheshin. Profeti Muhammed Ali Salatu e Selam duke i dërguar shokët e ti, kishte qëllime disa arsye. Arsye e parë ishte që të shikonin rrugët e tregtisë së Kurejshve, të atyre të cilët ju kishin mbajtur pasurin e banorëve të Medinë, banorëve të Mekës që kishin emigruar për Medinë, dhe për t'i parë rrugët e kalimit të tyre nga tregtia që bënin nga Meka për në Sham, kjo e cila do të ishte me të vërtet për të parë të gjitha rrugët, që do të ishte më vonë ajo e cila njihet ndërprerja e rrugëve të tyre të tregtisë. Që do të ishte një katastrofë fatale ekonomike për banorët e Mekës, për Kurejshët, të cilët në vend që të rregullonin sistemin dhe marrëveshjen duke kryer marrëveshje me profetin Muhammed, ata filluan që ta luftonin akoma më shumë. E kjo do t'ju sjell pasojat më vonshme, me cilat do t'i detyrojë ata që ta pranojnë Islamin dhe madje të detyrojë që të shkruajnë marrëveshje dhe të pranojnë Islamin. Së dyti, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dërgonte shokët e tij në udhtime, duke siguruar marrëveshje me fiset arabe beduine, me cilët i jepte një qetësi dhe garanci Medinës. Jo vetëm kaq, por ajo i jepte garanci dhe duke treguar forcën e muslimanëve tashmë, duke u kthyer si forca e parë në Medinë, ku deri në këtë ditë kishin qeverisur dhe drejtuar Medinën hebrejt. Tashmë atë e drejtonin dhe politikat orientoheshin nga muslimanët e Medinës. Kjo gjë bëri që muslimanët në Medinë të ishin të fortë dhe të fuqishëm, me qëllim që ata të kishin mundësinë të qeverisin në mënyrë të drejtë dhe të orientonin politikat e tyre në atë mënyrë që të ishin të sigurt, saqë u përhapën rreth 300 milje. U përhapën marrëveshjet mes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë hark kohor të shkurtër, duke siguruar një jetë të qetë për banorët e Medinës dhe për vetë qytetin e Medinës. Gjatë kësaj periudhe kohe, pasi kishte përfunduar xhamia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo u bë epiqendra kryesore, ndodh edhe diçka tjetër. Në muajin Shaban zbritën ajetet kuranore ku e obliguan agjerimin e Ramazanit, e obliguan dhënjën e zekatit, e obliguan ndryshimin e kiblës. Ne e dim që nga historia se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për shkak kur ishte në Mekë, për shkak të idhujve që gjendeshin aty, ai drejtohej drejt Beitul Maqdes, drejt xhamis Aksa në Palestinë. Xhamia e cila ka vlerën e treta si xhami pas xhamis së Qabes, pas xhamis së profetit, dhe ajo vjen e treta si xhami. E lusim Allahun që ta rikthejë atë në duart e muslimanëve, sepse ajo sot gjendet e pushtuar. E profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në momentin e zbritjes së ajetit kuranor për ndryshimin e kiblës, qat nara taqallub wajhika fi sama falan wallianaka qiblatan tardaha. Ne shikojmë shikimin tënd dhe ne do ta kthejmë drejtimin tënd në drejtimin në cilin ti do të jesh i kënaqur. Allahu azza wa jalla duke bërë që të drejtohej drejtimi i muslimanëve në namazin e tyre jo më nga xhamia Aksa, por nga xhamia, nga Beitullahil Haram, nga Qabja e Madhruar, atë Qabe të cilën ishte rindërtuar nga Ibrahimi alayhis salatu wassalam, e cila gjendet poshtë Beitul Ma'mur. E kështu Allahu e urdhëroi Muhammedin që drejtohej drejt saj. Ai gjendej në vendin ku sot gjendej xhamia e Kibletenit. E profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur i zbritën ajetet kuranore e ktheu kiblen, ku edhe sot e kësaj dite gjendet mbishkrimi në xhamin e Kibletenit, se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjendej aty kur zbritën ajetet kuranore dhe fali namazin e qindis, duke falur në drejtim të Mekës. Por këtu tregohet një moment tepër i rëndësishëm për besimtarët, sa ata dëgjonin fjalën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në çdo gjendje. Kur shkon lajmi të nesërmën në namazin e sabahut në xhamin Kuba dhe i dëgjojnë, i shikon lajmtari, i shikon besimtarët që po falshin akoma në drejtim të xhamis Aksa, dhe ju thret, edhe pse ishte imami në mesin e namazit, thot drejtohuni në të kundërtën e saj, drejt xhamis në Mekë, drejt Mekës.
sepse Allahu i ka zbritur ajetet kuranore profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ka urdhëruar që drejtoheshin drejt Qabes, e kështu në mes të namazit imami u kthye duke u rrotulluar së bashku e bashku me të xhamati duke dëgjuar fjalën e lajmëtarit i cili erdhi me lajmin e sakt dhe u kthyen duke e falur namazin drejt Mekës. E kjo për treguar se Islami një ditë do të përhapet. E kjo për t'ju dhënë besimtarëve garanci dhe qetësi se Meka do të jetë qendra e besimtarëve në muajt e ardhshëm. Jeta e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi.